Në kuadër të zgjedhjeve të pjesëshme që po organizohen për kryetarët dhe kryesitë e fshatrave në njësi administrative të ndryshme të bashkisë së madhe të Pogradecit, nën kryetari bashkisë Pogradec, Abdulla Cano, replikon me kreun e Partisë Socialiste Pogradec Bledi Çomo, i cili një ditë më parë tha në Sot Shtat se ky proces po zhvillohet me shkelje dhe abuzime të rënda. Është vërtet e kam parë edhe atë prononcimin e zotit Çomo. Sigurisht nuk më vjen mirë që në cilësinë e tij si përfaqësues në Këshillin e Bashkisë, po edhe si jurist, po edhe si koleg, po edhe si qytetar që edhe sekretari i Partisë Socialiste që përfaqëson një mas të gjerë të këtij komuniteti të kemi prononcime të senatyre. Një vendimarrje e Këshillit Bashkiak daton më një herë pas 3 muajve afat sipas përcaktimit që bën ligji për zgjedhjen e kryetarëve të fshatrave dhe të kryesive të tyre fshatrave. Dhe një vendim i tillë është marrë nga Këshilli i Bashkisë numër 48 në 7/12/2015. Ky vendim përcaktonte gjitha modalitetet për kryerjen e zgjedhjeve nëpër fshatra të kryesive dhe të kryetarëve, shoqëruar me një grafik, gjithashtu edhe me fletë votimit dhe procedurat që do ndiqeshin, por që nuk u realizua asnjëherë. Pra ishte në të drejtën e Këshillit Bashkiak të kryesisë, të Këshillit Bashkiak të kryetarës, nën kryetarëve, sekretarit të Këshillit Bashkisë, të cilët duhet të vinin lëvizje për zbatimin e këtij vendimi administrator. Pra ajo që është vendimarrje është vendimarrje, ajo që është pjesa e zbatimit i takon administratës. Megjithatë, ajo që ka ndodhur si reflektim i qëndrimit që ka mbajtur kryetari i bashkisë, i cili ka qenë gjithmonë në atë anë të problemit që procesi i zgjedhjes së kryesive të fshatrave dhe i kryetarëve të fshatrave të kalojë përmes procesit të zgjedhjes me votim dhe jo me emërim, sepse mbas kësaj kohe, mbas tejkalimit të këtij afati prej 3 muajsh, kryetari i bashkisë i linte e drejta që të bënte me emërim. Nuk e bëri këtë vetëm për këtë shkak, por të dhënë edhe një mundësi të gjitha njësive vendore Këshillit të bashkisë për ta çuar procesin në këtë drejtim. Dhe në raport me këtë, Këshilli i Bashkisë me një nxitje po nga administrata, nga zyra e koordinimit të njësive vendore që vepron pranë bashkisë, merret një vendim tjetër pas 6 muajsh. Mund të shikoni datat. Pra kjo është i 12/2015, kjo është i 6/2016. Pra fiks mbas 6 muajsh Këshilli i Bashkisë i rikthehet edhe një herë problemit. Pra deri në këtë kohë kemi një kohë që askush nuk e ka marrë konsiderat. Por tash që kryetari i bashkisë ka qenë i prirur që të mos kalojmë me këtë vendimarrje me emërim, por të respektojmë vullnetin e zgjedhësve për çdo fshat. Ajo që ka ndodhur është që Këshilli i Bashkisë, ju e dini që ka një përbërje të tillë. Një raport disi jo në favor. Jo në favor. Të shfrytëzosh këtë rast duke patur 21 këshilltar të majt, raport me 10 të djathtës, për të bërë këtë reprezalje me një vendimarrje të tillë, kjo s'është korrekt. Pra në qoftë se një fshat ka 10 lagje, 5 lagje, 3 lagje, normal që duhet të ketë një përfaqësim për to. Nuk mund të jenë të gjithë personat nga një jetë lagje. Pra kur e thot ligji, detyrimisht që një vendim i Këshillit Bashkiak është një vendim i Këshillit Bashkiak, por nuk mund dalë me ligj. E para, tjetra, unë nuk e di se që ka ndodhur me këto, dhe sepse ne kemi lënë procesin të lirë. Nësa di procesi është realizuar në 3 duhet ju them këta që unë, si nuk rëtar, përveç të tjera, mbuloj edhe pjesën e njësive vendore. Por nuk e kemi patur kaq me keq, sa që e interpretojnë dhe e argumentojnë në këtë fazë. Ndërko, Cano bën publike dhe një fletë të shpërndar nga të majtët, ku rekomandohen personat që duhen votuar për kryesin në fshatin Piskupat, ndërsa nuk e ron të deklaroj se nëse procesi i votimit ngec, do tjetë kreu i bashkisë Pogradec, Eduard Kapri, që do të vendos emërimet e kryetarve të fshatrave. Ne sigurisht që nuk po ndërhyjmë në proces,
po e ndjekim procesin, duke i referuar edhe kësaj vendimare si ka marrë Këshilli i Bashkisë, duke përmbushur me sa të mundim ato detyrimet që përcaktohen sipas këtij vendimi, por nëse procesi degradon, atëherë, meqense të gjitha afatet kohore janë të kaluar, do të jetë kryetari i bashkisë, do të jetë kryetari i bashkisë i cili do të vendosë që për emërimin e gjithë kryetarëve të fshatrave për gjithë bashkinë.